Kuva çabuk ne mer? Kuva mer bimba. O diyor be. Şerde. Hey mi? Şerde şu. Se. Keça. Fol mer? Ja parfum kuva tut kel. Şu ma parfum iş tayda ki şu tut kel be ya bay kora. Ja ber rom şu me ya rom bunu smoy. Hey, po şey pu ulja çatiye se lash ni takim. Şu. Po. Shakia të baklava. Jo të spirës dhe parfumër. Po. Që e hështë të? Shumë në kjo. He, bërëti janë. A ti shka me sekqyrë se o ka vjetë që ta shti e shë live. Po. Shtu. Hadë ma sënaj që të mi mërë të përësina. Pa që përëvi fjetë. Shumër ajo? Qumër burë më zbëjgore se qëta është i vjen fila, ajo qumët shë që tu? Qumë? Së më kalzove e që mërë burë. A po që parfeme? Pijako u zdo ishë. Po gjëtë të lëta? Facebook mërë burë gjëtë ditën për rritë. Po pijona? 24 orë të majtë Facebook, dikur mund një paguët. Ja më ra, ja s'koqare. Ngëm, a ki vendin ma të shtrajten, një vend të mirë, ma bjen që tu, ku ki ma të mirë. Bena një porcion kakaleca deti që se frukta deti që fuar e bën ti, ti e din, edhe salat pen va dishka. Mes këqër pare sa, për mbja dhe bëna dishka speciale. Ta vaj një për qef. Po, a kushton shumë a sa bëhë? 70 euro të bëhë, kre. Shumë 70 euro. Ta bëhë që shtu të mirë, shpëllup ti. U kry, ja vlenë, që, pesh pesh ose orë. Që shtu të bëhë në zelë, pa? Ajë, pa në zelë. Mirë dita! Sa po në bim? A e mirë? Qëshje? A e mirë? Sa e këtë fund? Qëshje? Qëshje mirë? U qëpar dite sot ku kuej t'ju më qu e në bëngjez t'ju më dalë fisha pati ka të njerë ka ta ku më prit vrat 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 t'u gajzë shku këze i ju kënaf i dha në shpje për anë të shumë nga bëngjez pati ishtë t'ju më shku në fitnes edhe i kjerë me tega shpa ku shtroni ku Dule, vrap, ku fa, ku pasati, vrap, fa, ku bibi. Irda, vrap. Shabon e ti? Më falë se e ku mlo një takim me i femen, që ka mund si me dollë në tavullin qeter me zgjene ajo me të po këtu se keq kuptona dhe shë. Për ndje keq. Kusaj, po të va që ke... E unë mërë një, ka për më të shua. Ku shje, Marti? Sevi. Qilisef, ma? Qilisef, ku kuq praj, ka tje, për kështu, edhe një të në përdisht. Facebook lo që ka shpirt i zemra që për më shkryun. Qusht ti e Sevi, ja? Unë, ja. Shaki? E, o poq! Lej që ato mërë, e! Shka u poq? Me si bën! Shaki mërë? Bim. A s'ki pa ki emocione se... Jera parë që për përshemi që Facebook ta live e live. Qusht mërë, ti... Që kjo jeti e? Urna? Ku shokja? Po, uni. Po, s'ki thaj se i ku pas t'lok të shune drejt, adi. E, ti par djesh ka mu të tek, qa shumë, po, na, t'lok t'ak pa, e mu në t'shu pak i mi gjemi, në t'rën pak s'kini. Nga do më prit, jo, flo, ftyra ku je që kjo, vla, ku shok që kje shi? I jemi, vla! Që shmëre jemi, ja? Po, pra? Nuk jemi që këti shumë, e nas njone në foto, ti nuk jetu. A i normal? Uni vla jon? Tja, për do më më bëbëdall mua që të përme? Tja, për do më bëbëdall isa, aty like, apë ta kolla ma bu like, shpirt, ljoq! Së ti kom bo ty me qikun e me që qikju më shkru, bla, fotot e qisej, ku shjen, Facebookin e qisej. A më thirë mërë në drejk, tha dil më ngërë drejk? Nuk të kom thirë mërë ty, po qito. Qush ti, fotot e tuja, jën qito e, njërë i qeter, kjo femen qeter? Po, ani, nuk është që ndal, dje par, dje ndal ma herët. Kur ma herët? Ja, për të më të kazë, zë drejt për një... Kjo që i ka dalë. Drejt për të kazë, së kom qef për traj, pej për shak krytë të mamës, po jetë në zagre, fërt, fërt të duaj të ranuna masë, e më ka me të qafë të. So vje që i kimej? Kusëna? Një një shtërë, tërë, katë, trafë, pesë, së. Shka pesë, pesë dhe ta? Jo i qimë bim, a i gari ka bëna? Qa e më gusht më të rajta, ma së nëmë sim qështa që s'ku më bo makjarë, që s'ku më bo kur gjo. Se në ka dikë në dajt, fish të kajt, të kajt, të kajt cigara të pi. Kryt të më thonë shuj, se mi shuj, a në që më ka dhasht, a e mu? Ej, më s'pa.
Ajgare, qështu? Qështu më s'pet vje marrë me bokë si seme? Pse vla? Qështu si qëtë fotot e tuja ati në Facebook, une me këta ku këna shkru, me që ti me dajës, une me... Kjo më ka pëlqy mu. Shka ki mërë? Qështu bërë, qështu vje marrë me bokë si seme? Qështu vje marrë ti më bërë like, a bu aty shpirt kjo që më më shkru? A qështu i na unë më shkrua? Po s'ku më shkru ty mëj. Ku i shkruve në nësje me? Qërënje, edhe qështu ka pëthëm, hera parë mëram, unë i pëqona, mësëm po më asë like, asë komente më shkrua, asë kur gjona. Morë vesh, ka pëthëm? Qu me hec piktuit, shu me hec piktuit. Dhe më mërë? Pëta këpo zdorën, qu hec piktuit. Më mërë, pu, më mërë, idiot! Me fëtër bëllë.